Thjesht Intelekti. Ti je një mashkull i ndyrë që ke një epsh seksual ndaj femrave që ti nuk e shfaq dot. Këtë ta dish sepse dallon që nga mënyra se si ti vepron. Është normal ky idiot. Tregove fytyrën tënde të fëlliqur, edhe se sa bën mashkull që je. Nga një mashkull nuk ofendon një femër. Ti, kultura e Gjermanisë, kultura e operës dhe gjithçka që ofendon një femër. Ec, los me kukulla. Los me kukulla. Burri dhe. Femër e poshtër, femër e ndyrë, çfarë si ka thënë? Ik mor burri. Na flis këti neve. I thoke ti stenal. Ti Mateo shkoj deri lot për Brikenën. Apo ti? Madje si Po do është poshtë ky nuk çorçafit, ishte po do. shik, këto ishin Aty lot e e ke mi, lojën kjo tash është këngë e ti. Mateos. Loja jote është poshtë çorçafit, ke marru fundin. A, mos e Ti ke bëj marrë neve. fund, o shoku. Okej, çorçafi. E pe vetë si ishte poshtë çarçafit kur vije, okej, sa ti bi çik mirit, hajde më ndihmo çik. Po të kërkoj të ndihmë. Aje, lepurush. As, as në jetën Aje, tjetër. harrut. O, zemra, se bësh me Stenaldo. Po ti Se ke jeni marrë dy punë, ti personazhe bashkë me që Mirin. hani bukën kot. U Një i përqafut. një i pa edukat, U përqafut, një njeri që përmend prishjen, Me Mirin. qefin, femër e ndyrë, e pa larë, a kupto tregon edukatën e vetes si është rrit edhe mungesën seksuale që ka për brenda, sepse do të komunikoj vetëm me femra. Ndërsa ti je lloj mashkulli që ti qan për një femër që ka Bravo. 4 vjet që të shkel me Bravo. këmbë. Shko